Përpjekja e dështuar për të ardhur në pushtet, duke goditur punonjësit e rendit, duke djegur institucionet e për më tepër duke përdorur të miturit për të hedhur molotov apo sende të forta mbi punonjësit e policisë, që të mos ndiqen penalisht autorët e vërtetë, është një akt i turpshëm dhe i dënueshëm. Keqpërdorimi i të miturve për të kryer akte dhune është vepër penale, por është gjithashtu një shkelje e rëndë morale. E këtu një rol të posaçëm mund dhe duhet të luajnë institucionet, shoqëria civile dhe vetë familja, për t'i mbrojtur këta të mitur nga përdorimi dhe instrumentalizimi me qëllime të errëta të politikës kriminale. Është pikërisht kjo arsyeja përse protestat e Partisë Demokratike janë braktisur masivisht nga qytetarët, duke përfunduar tek një grusht militantësh apo elementë të paguar për të krijuar skenar imagjinar të një revolte popullore. Kjo është e papranueshme. E drejta për të protestuar nuk është e drejtë për të dhunuar, për të shkatërruar, apo aq më pak për të tentuar gjymtimin apo vrasjen e efektivëve të policisë. Ndaj Ministria e Punëve të Brendshme dhe Policia e Shtetit nuk do të qëndrojnë duarkryq. Autorët e këtyre akteve barbare do të ndëshkohen maksimalisht sipas ligjit. U bëj thirrje organeve të drejtësisë t'i trajtojnë me përgjegjësi maksimale dhe ligjore këto sulme barbare ndaj uniformës, pas të cilave qëndrojnë pa dyshim urdhëruesit e fshehur pas imunitetit nën drejtimin e Sali Berishës, një dhunues përsëritës i sulmeve ndaj institucioneve dhe rendit kushtetues. Personat përgjegjës duhet të kuptojnë se nuk kanë asnjë mburojë politike mbi kokën e tyre. Kush tenton të vrasë policin, kush tenton të djegë institucionet, nuk merr as çmimin si terroristi më i mirë, as mirënjohjen e partisë tij, por shkon në burg dhe merr ndëshkimin e parashikuar nga ligji. Nuk ka asnjë tërheqje përballë akteve kriminale të një minorance të dhunshme me maska që fshehin fytyrën, por nuk mbulojnë dot qëllimin e tyre. Do të jemi përherë në krah të punonjësve me uniformë, gazetarëve dhe njerëzve të medias në krye të detyrës dhe të gjithë atyre që ushtrojnë të drejtën kushtetuese të tubimit në respekt të ligjit dhe bashkëjetesës në një shoqëri demokratike.